Në qendrën korrektuese në Dubrovë është përuruar pavion i ri në të cilin do të trajtohen personat me aftësi të kufizuara. Ministreja e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka thënë se obligimi i shtetit të Kosovës është të krijojë kushte edhe për këtë kategori të shoqërisë. Institucioni që po themelojmë sot do të shërbejë të gjithë personave që janë në burgje, si të paraburgosur apo si të burgosur, të cilat kanë nevojë për shërbime të veçanta, të cilat nuk mund të kryhen në institucionet e tjera korrektuese. Për personat me probleme shëndetësore kronike, personat me sëmundje të varësisë, personat me rrezik për vetvrasje, personat me çrregullime akute të përkohshme psikiatrike, personat në trajtim me terapi zëvendësuese dhe shërbime monitoruese të tjera. Ky projekt është mbështetur edhe nga ambasada amerikane në Prishtinë. Jemi të lumtur që edhe ne kemi qenë pjesë e realizimit të këtij projekti në qendrën korrektuese këtu në Dubravë, institucion ky i cili do të jetë në shërbim të personave me nevoja të veçanta, të cilët kanë nevojë për këto shërbime specifike. Bashkëpunimi në partneritet është thelbësor për përmirësimin e kushteve për të gjithë personat në këtë qendër korrektuese. Jo vetëm që po angazhohemi që të trajtojmë personat e privuar nga liria, por jo jemi duke bërë trajtimin specifik të smundjeve të tyre dhe shipër këtë ne sot po inaugurojmë një institucion për trajtimin e persona me nevoja të veçanta dhe kjo e bën edhe me humane gjithë këtë proces. Ndërkaq, zyrtarët e qendrës korrektuese në Dubrovë premtuan trajtim të dinjitetshëm për personat me nevoja të veçanta përmes programeve të ndryshme rehabilituese në mënyrë që pas përfundimit të dënimit t'i kthehen jetës së tyre normale.